Tirana është një ndër 12 qytete globale miqësore me fëmijët. Kështu e ka rënditur iniciativa globale dizajnimit të qyteteve që organizohet nga Shoqata Kombëtare e Transportit të Qytetit. Qytetet e shpadhura në këtë listë do të përfitojnë trajnime për të hartuar rrugë të përshtatshme për fëmijë, si pjesë e programit të saj Rrugët për Fëmijë. Programi gjithashtu përfshin një botim të arshëm, dizajnimi i rrugëve për fëmijë, një udhëzues i klasit të parë, për shndërrimin e rrugëve me standarde të reja dhe konsiderata të dizajnit të tërhequra nga dizajni jetës reale në qindra qytete në mbar botën. 12 qytetet fituese u zhollën nga një grup konkurues me afër 100 aplikime nga gjithë bota. 4 qytete në 3 kontinente do të jenë të parë që do të marrin asistencë teknike dhe trajnime praktike për hartimin e rrugëve miqësore për fëmijët, duke përfshirë fondet përkatëse për të mbështetur zbatimin e projekteve të ridizajnimit të rrugëve. Fortaleza e Brazilit, Kigali Raundës, Santiago në Kili dhe Tirana në Shqipëri. Streets for Kids është një program shumë vjeçar për të zhvilluar ulëzime të reja teknike dhe për të avancuar dizajnin e rrugëve që krijojnë hapësira publike të sigurta për fëmijët të gjitha moshave dhe aftësive për të mësuar, luajtur dhe lëvizur nëpër një qytet. Dizajnimi i rrugëve për fëmijë do të botohet në fillim të vitit 2020. Ky program është financuar me bujarin nga Fundacioni Bernard Van Leer, Fundacioni FIA, Foundation Botnar dhe Bloomberg Philanthropies.